dhe më thonë Marokën si Marakën BMW e kina prej Bobit. Për shëndetje, unë jam Argenit Putuku prej Podujeve. Kjo më rapa meja është BMW E60 535 Diesel. Tura është M-paket fabrikisht. Ajo pe fabrike del me 286 PS, po pas do modifikime që i këmbon to, ka rrit deri afro 400 PS. Saksisht pe i dynës ka dol me 402 PS. Këtu kanë arrit pe i gjitha modifikime të cilat i ceku manej. Kjerën e kom afro një vit, edhe dhe me thonë Marokën si Marakën BMW e kena prej Bobit. Bobi ka qeni merakli madhi vetura u luksuze, po edhe i vetura u të shpejta. Gjithmonë kemi pos veturat mira. Bobi ka vozit BMW E30 M3, E34 M5, E39 M5. Edhe kjo është arsyeja pse kem vendosur me pos një E60, se është seria që vjen mas E39-shit. Edhe tash jemi të lyp me gjetë një E60 M5-V10 me eksportu pe i Amerike. Vetura ka pësu ndryshime edhe në pjesën e jashme, po edhe në pjesën motorike. Në pjesën e jashme, si të shihet, nga grillat e thjesht jenë ndryshujen bo double grill, që jenë temit, front lipin, e ko të vendusën, i ko këta tubat e turbinës, pasi që vetura është biturbo, ajo e kemi mundësu mi bo këta tubat për me që ojrin direkt në turbinë, e cëla e mundësën e vozitje pak ma të shpejt i qka, edhe pasqyrët nga thjeshta janë konvertuar në Batman style, edhe do modifikime motorike. Investimin to, komplet, dhe me thonë, me pjesën e jashme, me pjesën motorike, ka rritë afro 13.000 euro, ku goti e thuj se gjysë me aty në rrëdhë 6.000 euro janë felnet, cëllat janë nënëm e tënqë, malaklite felnet e dinë qmimin e tyne, rrëdhë 1.480 dolarë, ose në euro rrëdhë 1.400 euro kushtën felnja për cu, pa guma, dhe me thonë, veç felnja, edhe rrëdhë 7.000, 8.000, pola fërësirë plus minus, kanë kushtu modifikimet të në motor. Senzori i presionit noftit është i BMW-s X5 F15 M50 Diesel. Pumpa e noftit është R90. Interkuleri është vendosë interkuler sportiv, maj madhi cili përbalën 550 dherën 605. Turbinat i ko hybrid, është i bom stage në software në kompjuter. Edhe kjo jam mundësën kjerit mi posë rrëth 402 PS e 900 diqka Newton meter. Ok, po pas modifikime që i këmbojnë, këmbojnë EGR off, DPF off, flop sa ti kot hekt, edhe VMAX ose limitin e shpejtis e kot hekt. Ma përpora ka pos limitin e shpejtis 261, dhe më thonë fabrike që është del për fabrike. Ta shëko limitin e shpejtis rrët 290 diqka. Përra, fërësish. Sa është të që e jakë shkjellë? Unë e këmë shkjellë maksimumin e sojtë më në shumë. Dhe më thonë rrët 294-5. Jo që nuk ecë ma shumë, po për arsye që rrugët. Se modifikimin e fundit, dhe më thonë VMAX-in e këmë hekë në Kosu, edhe nuk këmë posë rrugë me pru, po kësë metë ka të shkujnë afër Gjermani, po e thamë edhe do të dëshmojmë edhe një vitatë. Vetura është e vitit 2005, është pre-facelift, dhe më thonë jo facelifti, po pre-faceliftit është full opcione, dhe më thonë opcionet e soj, që ka mundën mu prodhu një pre-facelift është full, dhe me thonë karika, lkur, karika t'i ko me memorje, me thyrje, është komplet interjeri lkur, tavonin e zi, pësë dënë panorom,
çka do që duhet me pos një BMW, çka mundet me pos një full ekstra kokja, është me pirde ansure, mrapa, pirde, në gepek, edhe krejt të tjera. Thonë në BMW e ku më bo maksimumin çka mundet më bo, me laklit e BMW se din është akit pun, ke që am kamit është dom pipe, po sot jam në Kosovë nuk isha mujt me bo, për arsye se Bobi nuk dhe në zhurë ma këto edhe jëmë të prit dhe letë njës në para nej, po para se më njës po këmë e bo Don Pai Popcorn në kjusme. Kjarë i kjeshëm për sy, edhe po, shpesher kur dalin në qytet i shë dhe me thonë i qisim foto ose në parking, i në qizojnë, po edhe në shpejtësi i reagojnë se kur t'jon dhe shpesher zatejt në me kjerë në autoban që kanë 1505, edhe jëmë benzin, AMG, M, edhe kur të shuhin shpejtin që janë rritë, edhe shpejtin sa e kopë ka të shpejt, që ditën, po edhe ndodhë shpesh herë më nalin autoban pytin për performancat e kjerrit. Është kjo kompania Autokadiu e cila është themeluar në Shqipëri që nga viti 1992 dhe është shëndruar në simbol të cilësisë dhe lider për aleancën e sinqert me klientët e vetë si në Shqipëri e po ashtu edhe në Kosovë. Kompania jonë për pos autopjesve ajo është e profesionalizuar në shërbimin cilësor të vajrave për të gjitha markat. Mbaj e mend, askush nuk di më mirë se Autokadiu se çfarë i nevojitet veturës tënde. Autokadiu tash edhe në të gjitha qytetet kryesore të Kosovës. Nëse këto bjesh kishin fol, çka kishin thon? Ne jemi bjeshkët e moknës, thellë në natyrë të paprekur. Në zemër të bjeshkëve të namuna, ku pik uji më i pastër në Kosovë. Ndjek e burimin e famshëm, se ky vend është edhe joti. Ky uji është për ty. Mbylli sytë e dëgjo bukuritë tona. Qaje krytë edhe këqyrë qëfar vendje kemi. Se qka gjenë, qka pinë, qka shë këto, e kuptonë që ti e shion më të mirën prej natyres. Qyteti më është plotë gjallëri. Uj mokne, edhe pikë. Në rrugë të rogetaj papushim.